Zoti i muare ma krepi, posto komandant i kësaj nën prefekture, është një Sherlock Holmes i dytë. Që më? A i, i njëhë me dhëmbë edhe mbalë, të gjithë elementet e dyshimte dhe me një të rënë të bilit i qdukë. Nuk e kuptoj se si një njëri i tilë manë akoma gradën e në togerit. Të pakten ta gradoni kapiten i gardës mbretërore. A vë një ma, o një ma këta dhe, o një këta. Hajde, femë, hajde. Po që në atë e një paska të ratë të cja? Vesë për një gjëmë jenë keqë. Për që fa? Nuk i paska shkruar për gruan një duhet të ndaj. Jenë vetëm, për i ke 5.000. Që të vjenë turë, bërë.